shqetësimi bëhet vërtet i madh kur konsideron që aleatët dhe partnerët në mënyrë unanime e gjejnë pjesën më të madhe të përgjegjësisë për këtë që po ndodh tek Kosova. Çka ka krijuar mjaft tension dhe çka rrezikon sjell pasoja që deri dje as mund të imagjinoheshin, duke çuar Kosovën drejt izolimit dhe duke dobësuar në mënyrë shqetësuese pozitat e saj në sytë e SBA-ve dhe të Bashkimit Evropian. Situata më e fundit me tre policët e kapur nga ushtria serbe, pa dyshim e ndërlikon mëtej situatën dhe rrezikon t'i hedhë benzinë zjarrit. Ne kemi qenë kontakt të ngushtë me gjithë aleatët dhe partnerët për këtë ngjarje, kam komunikuar edhe me komandantin e KFOR duke kërkuar vlerësimin e ti për çfarë ka ndodhur, jemi në pritje të përfundimit të hetimit apo të raportimit që do t'i bëj KFOR NATO-s, por ajo që mund them në këtë pikë është që është e domosdoshme të ruhet qetësia. Dhe është po ashtu e domosdoshme që qeveria e Serbisë të liroj pa humbur kohë të tre policët.